Në këto 2 vjet ka qenë njeriu më i kërkuar në Shqipëri. Si ka mundur të qëndroj i fshehur, zoti Balili? Kam pas kohë ta pyet këtë vetë çështje. Nuk, juve nuk keni pasur dieni as kur rinte, as... Ja, ja. Po ndërkohë komunikonit me të, apo jo? Po të kisha dieni kur do rinte, të kisha komunikim, do të kisha thënë të ishte të vëzuar më për para. Do më dhënë, ju s'keni pasur gjatë këtyre 2 vjetëve asnjë komunikim me të përveç nga data 12 që keni kontaktuar drejtorin e policisë? Unë personalisht, ja. Nuk keni pasur komunikim me zotin Balili. Nuk e di a keni pasur rast sot të bisedoni me të në atë kohë të shkurtër deri në momentin që keni dorëzuar tek policia? Rreth 1 orë. Rreth 1 orë kohë keni pasur. Çfarë, nëse mundet na e thoni, çfarë keni biseduar në këtë 1 orë? Jam i gatshëm të vijem para drejtësisë, më ka thënë, tani që dosja ime është pranë gjykatës. Ishte i qetë në vendimin që kishte marrë? Më i qetë se mua. Më i qetë se juve. E kuptoj. A keni pasur mirë kuptim për këtë 2-vjeçar miqt politik të Balilit dhe juve? Keni pasur mirë kuptim për këtë 2-vjeçar në arrati të Balilit? Asnjë mirë kuptim dhe asnjë favor në politika. Asnjë mirë kuptim dhe asnjë favor. Do më thënë, Balili ka qenë vetëm gjatë gjithë kësaj periudhe. Kjo është ajo që po më thoni. Unë dëgjova dhe sot që del zoti Paloka dhe bën një promocion dhe sot që ka marrë 77 tendera. Balili, atëre 77 tendera nga i mori nga Arratia? Balili vet jo, po firmat që ai ka në dispozicion, apo jo, Seljani? Unë po të sqaroj një çka. Balili nuk është aksioner i firmës të Gjagjaj tim tjetër, se kur ka kryuar a i Gjagjaj në firmën tjetër, Balili ka qenë 17 vjeç. E ka kryuar 93 në atë firmën e security që ka, dhe nuk ka të si të jetë aksioner një që si shte madhar. E kuptoj. A keni pasur mundësi gjatë kësaj periudhe, qoftë edhe në përmjet avokatve, që të njeni me dosjen e Klement Balilit? Po, njëfe me dosjen e Klementit. Kam dosjen në dhe para për momentin. Unë sem se është i pa fajshëm, por do të bëja dhe një apel në kësë do mundë është. Pa tjetër. Dhe drejtësia mos të shikon të dhe mos të mërë të për bazë mediat apo deklaratat politike nga që dhe ambasadorve, por të mërë të për bazë vetëm prova që ka. Dhe në kësë do marë për bazë vetëm prova që ka, ju sigurë i do marë i pa fajshëm. Përshëndetje, përse zgjodhët për negociata drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit? Pasi është i vetë njëri që mund të lidhësh një marrëveshje, se nuk mund të lidhësh tjetër marrëveshje. Nuk ishit besim të personat tjerë? Ky është në fakt në kuptimi. Nuk ishit besim personat tjerë, pasi kërë di një dikasteri është drejtori, dhe normalisht. Unë kam informacion që avokati mbrojtës i Klement Balilit ka dorëzuar në gjykatë me njërës apo çështja është mbyllur kërkesa para prake. Keni dhjeni ju me që se ta se dhe ju e pas këri dosjen për para. Qëfar kërkon mbrojtja e Klement Balilit në këto momente? Unë kam për para dosjen që ka arë në Greqia. Dhe për e shofë gjëgjantim të. Qëfar kërkon avokati në gjykatë? Jo. Është dorëzuar këto 2 ditë një kërkes nga mbrojtja? Nuk kam dhjeni për këtë gjë. Po, ndërkom, pavarësisht se ju nuk shit informacion se ku është strehuar Gjagjaj juaj, si konsideroni ju të gjitha aksionet e policisë së shtetit? A janë ato të dekonspiruara, apo nuk kanë qenë ndonjëherë serioze? Jo, kanë qenë tepër serioze, se realisht gjithë familjarët e tjerë janë shqetësuar pa mas në përdo, janë bezdis pa mas, se po të mos lishim serioze dhe ne nuk do ishim të shqetësuar dhe ne nuk do kishim ka që këtë i kërkonim që të vedërdoj që pak të në të ishim dhe në etiketu. Si pas jush, dhe një pyetje të fundit, si pas jush, përse krejrët e shtetit pretendojnë përfshirë dhe ministrin e brëndshëm se Klement Balili është arrestuar dhe nuk është vedorzuar? Atër dhe të kësën e ta. Unë dhe të temë që të jetë në pamje që kam shuar unë. Përse zoti Balili nuk vedorzuar drejtësisë greke që të mërë të drejtësinë në Greqi? Përsa konë në Shqipëri është pragjykuar nga ndikimet politike. Që është pjotje e parë? Pjotje, këtë pjotje në realisht nuk mund të kemë, nuk mund të jemë një gjithë që mund të jemë për përgjitje, pasi të gjithë kam kërkuar edhe unë, që të shkonë dhe aty, po kuraj pa qaj u bënë në vëndin e vetë, dhe ka vazhdojnë qaj po i bëhet, që ka 3 vjetë dhe nuk përshonë asë një ditë media,
Mos besimi, besoj. Nuk keni frikë në këtë kuadër që mund të ekstradohet zoti Balili në Greqi atëherë, meqense mund të bëhet si ai ka një hetim në Shqipëri, po mund të bëhet si me Nezar Saidin, që të ekstradohet në Greqi, pavarësisht se ka një çështje në Shqipëri. Me sa kuptoj se një frikë, nuk kemi marrëveshje me Greqinë dhe neve nuk mund të ekstradohemi drejt Greqisë. Nuk kemi marrëveshje ekstradimi me Greqinë? Po. Domethënë ai nuk mund të ekstradohet. Nuk mund të ekstradohet. Kjo ka qenë arsye vetdorëzimit në Shqipëri. Jo, ka qenë kjo vetdorëzimit në Shqipëri, por kjo ka qenë arsye e vetdorëzimit e vetme që ju plotua dosja para gjykatës. A, oke, qartë. Dhe dhja, kush nga juve ka negociuar me Ardi Veliun për dorëzimin e zotit Kërnet? Juve keni negociuar? Po. Por, ju e keni negociuar pasi keni folur me zotin Kërmend, apo pa folur, pa autorizuar nga zotin Balili? Në moment që më ka njoftuar avokati, ju keni komunikuar me zotin Kërmend Balili në përmjet avokatit? Jo, në moment që avokati më ka komunikuar dhe më ka thënë që ledhe për tëra në rëshmja kërë, do se është përpitur për të shkuar para drejtit. Kur ka ndodhur kjo? Datë 12. Datë 12. Atëre keni folur për parë me zotin Balili atëre? Atëhere, fola me lëzhantin të madhë dhe lidhik u lidhë kontaktojnë me të dhe vendosë në kjetëve dërzaj. Kjo ka qënë rruga që është ndjekur? Kjo ka... Edhe një pyetje kisha për juve personalisht, juve jeni dëmtuar politikisht, jeni vetëm dëmtuar politikisht nga kjo qështje nga sunet politike që ju e më bërë dhe a vazhdonit jeni pjesë e partisë politike që ju ka bërë kryetar bashkje? Normalisht që vazhdojt jenë pjesë e partije, sëpse unë jam në një moshë madhore dhe s'kam lidhje me gjëzën tim, po normalisht jam të mëtuar, se edhe ju personalisht po të më shikonit të rrugë, dhe më shikonit dhe nuk do kishit kënajti të më takonit. Jo ju pas më shna ju prej atyre, dhe normalisht do isha i pare gjikuar si një bënjë e s'ko pare. A do t'kandidoni prapë në zgjedhje dhe qëshorit? Ja lëmë kohës. Dhe lini kohës. A me ndoni se arestimi dhe qështja gjyqësore që do të filloj tani ndaj zotit Kërmend Baliri mund përdoret politikisht edhe kundër jush, po edhe kundër partisë që ju ka propozuar juve dhe që akuzohet se ka mbështetur Kërmend Balirin? Dhe jakë do të fjetë i zotit Saliani.